Ma tu io se fammi tempo. Fit me qillume se jena mësu domina. Ju bëqen mirë, ashtu se. Një gjë kërkoj nga ju, gjatë punimeve, ju ti monitoroni këto firmat e ndërtimit, se shumë e rëndësishme që ta bëjmë punën me cilësi. Dhe ne si Ministri e Mirëqenies Sociale, jo vetëm kemi ndërtuar ligjet e reja, të cilat do të kërkojnë ngritjen e institucionit të reja, si ndërmarrjet sociale, apo ato të përkujdesit sociale, po punojmë fort që në këtë ditë moshuarve të jepni një lajm të mirë ato të rritjes pensioneve, duke kërkuar një riindeksim të gjithë skemës së pensionistëve. Sot, reforma e pensioneve ka bërë të mundur që jo vetëm të kemi një performim më të mirë të skemës, por dhe të kemi mundësi që përmjet reformës ne të rrisim pensionet. Dhe nuk është vetëm qendra e Shkodrës që po fillojmë sot rikonstruksionin dhe brenda këtij viti do të kemi përfundimin e fazës parë për ta shndruar këtë qendër realisht në një qendër shumë mikpritse për moshuarit jo vetëm të Shkodrës, por të gjithë zonës Veriut, po me po të njëjtën përkujdesje. Ne po punojmë në qendrën e të moshuarve të Poliçanit, dhe po ashtu në të qendrën e të moshuarve në Palas. Do duam shumë që atë çfarë shteti, qendror edhe lokal, ka detyrimin t'i afrojë brezave të moshuar, ne ta shndrojmë në një përpjekje të vërtetë. Me buxhetin e vitit të ri do të vazhdojmë që këto projekte të shtrihen në të gjithë qendrat e të moshuarve të Shqipërisë. Duke ju uruar juve një mëngjes të mirë dhe një ditë të mbarë dhe një jetë, një pleqëri të mbarë në vitet që do të vinë, do doja që në mënyrë simbolike, ne së bashku me një ish kampion, t'i dorojmë një uniform, një personaliteti që është sot këtu me ju, jeton me ju, edhe ka shumë nevojë që të ndjehet i vlerësuar për një kontribut shumë madh që ka dhënë në fushën e sportit. Trosh. Paçim. Sikur jeni aty të lënë në tapetin e mundit. Да, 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 да